Partia Demokratike ka publikuar dokumentin që si pasaj e fakton sekretari bashkisë Mallakastrës, Qerim Ismailaj, preket nga dekriminalizimi e duhet shkarkohet nga kjo detyrë. Numri 2 i PD-s Gazmend Bardhi ka treguar para medias një vërtetim të marrë në Athinë, sipas të cilit kryebashkiaku i Mallakastrës është dënuar me 3 vjet burg. Sipas vërtetimit me numër protokolli 405 të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Athinë, Edi Rama i Mallakastrës, Qerim Ismailaj, rezulton i dënuar me 3 vjet burgim nga gjykata e Kios më datë 25 shkurt të vitit 2000. Ai është dënuar për kryerjen e veprimeve të dhunshme, plagosje dhe rrahje dhe nuk e ka vuajtur dënimin për shkak të mosgjetjes në territorin grek. Opozita ka bërë përgjegjës kryeministin Rama, i cili sipas saj me qëllim kandidon persona që kanë probleme me drejtsinë për të fituar në zonat që më parë janë drejtuar nga Partia Demokratike. Edi Rama e di se i përzgjedhuri i tij për Mallakastrën ka probleme me drejtsinë greke dhe se ka fshehur të vërtetën. Ky është një fakt që Edi Rama e di shumë mirë, po përpiqet të blej kohë për kriminalin tjetër që është zbuluar në bashki, këtë herë duke falsifikuar edhe dokumentat shtetërore, siç është formulari i dekriminalizimit. PD-i ka bërë thirrje prokurorisë të nisë sa më shpejt hetimet ndaj kryetarit të bashkisë së Mallakastrës, Qerim Ismailaj.